Përshëndetje të nderuar miqtë mi. Ditën e sotme do të vim pranë jush me historinë tonë të parë. Një dhimbje, një trishtim, në fakt histori që unë edhe kur i rrëfej, kur i tregoj, pyes veten time se sa i fort duhet të jetë një shpirt që t'i thot vetes unë ja dola dhe unë do të luftoj dhe unë do të sfidoj çdo të keqe që më sjellën jeta, vetëm të jem i drejtë dhe të arrij qëllimin tim. Dhe pikërisht, edhe ky rrëfimi i ditës së sotme është një tmerr i vërtet. Është një dramë që ka një dhimbje shumë të madhe, që vetëm një forcë dhe një lidhshmëri me Zotin mund të çojë drejt një rruge që në fakt ti dëshiron ta zgjedhësh. Unë jam nga Tirana, por historia ime s'ka nisur me dritë. U rita në një fshat të thjeshtë, ku varfëria na shtrëngonte çdo ditë e më fort. Nëna ishte gjithçka që kishim. Babai ishte jashtë shtetit. Për ditë një pritje e kotë, një mungesë që rëndonte sigur mbi krahërorët tanë. Ne ishim 6 fëmijë, të rritur mes baltës, punës në tokë dhe mungesës së dashurisë prindërore. Nëna mundohej, por jeta i kishte hedhur mbi supe shumë peshë. Një ditë, krejt papritur, në fshat u shfaq një burrë që askush nuk e njihte. Ishte si hijet që kalonin e nuk lenin gjurmë. Por mami e lodhur, e çoroditur dhe ndoshta me shpresë se ai do të më ofronte një jetë më të mirë, më la në dorën e tij. 3 ditë që nuk do t'i haroj kurrë, sepse në ato 3 ditë u shkëputa përfundimisht nga fëmijëria ime. Ai më çoi drejt Italisë, por ajo s'ishte Italia që ëndërronin emigrantët. Ishte një Itali e ftohtë, e tmerrshme, ku për gati një vit jetova në rrugë. Flija poshtë urave, mërdhia nga i ftohti. Jetoja me copa buke që më jepnin të huajt. Më shanin, më qellonin, më përdornin. Ishte një ferë që nuk e dëshiron as armiku. Por fati, ndoshta nga Zoti, më solli një djalë italian. Më pa, më mori, më shpëtoi nga rruga. Më çoi në një qendër ku më dha ndihmë. Më pas në një vend më të sigurt. Më vuri në rrugën e jetës. Ai më dha shpresë dhe pikërisht kur mendova se gjithçka po merrte drejtim të duhur. Më pas gjërat ndryshuan, kur unë e rregullova jetën time dhe shkova drejt rrugës së duhur, një djalë nga Berati hyri në jetën time, si një erë e lehtë që më mori me vete. Ishte simpatik. I ëmbël në fillim, si çdin të jenë mashtruesit më të rrezikshëm. U dashurova marrëzisht pas tij, dhe për ta mbrojtur atë, bëra gjithçka. Shita veten, shita trupin, dinjitetin, netët edhe lotët. Vetëm që ai të më donte. Dhe ai më donte, apo kështu mendoja unë. Punonim shumë. Kalonim ditë të tëra duke ndërtuar një të ardhme që vetëm unë e besoja. 5 vite jetuam bashkë. 5 vite ku e ushqeva dashurinë me sakrifica. Por gjatë gjithë asaj kohe, ai nuk më prezantoi kurrë me familjen e tij. Kur e pyesja, i shmangej. Kur kërkoja më shumë, më puthte për të më heshtur.
e unë e besoja. Një ditë shkova për 2 ditë tek të afërmit e mi. Kur u ktheva, më priti feri tjetër. A ishte në shtrat me shoqen tonë të përbashkët, në shtëpinë e saj. Zhurma e trupave të tyre më dërmoi më shumë se uria e rrugëve të Italisë. E humba veten. E raha atë grua. Ajo më denoncoi, përfundova në burg në Itali për disa muaj. Aty humba edhe më shumë. Kur dola, ndonë se duhej të largohesha nga ideal, dashuria ime për të më verboi sërisht. U ktheva tek ai. E doja ende, me një dashuri të smur që më griste për brënda. Por e dashuri më dogji përfundimisht. Më ndryshoi, më shkatroi gjithçka që kishte mbetur prej shpirtit tim, derisa një ditë vendosa. Duhej të iki, duhej ta lë, për të mos vdekur e gjallë. Dhe nisa një jetë të re, pa dashuri, por me dritë. Kanë kaluar plot 14 vite që kur e lash. Sot kam krijuar një familje. Kam 3 fëmijë të mrekullueshëm. 3 yje që ndriçojnë netët e mia më të errta. Nuk kam dashuri me burin që kam sot. Nuk është si ai, por nuk më ka bërë keq. Nuk më ka thyer dhe kjo mjafton për një grua që ka kaluar në përzjarre. E ai që e lash, e mallkova ditën që ika, i thash, të mallkoj me shpirt, që çdo grua ta shoh si mua, por askush të mos të duaj më. Sot jetoj vetëm në rrugët e Italisë. Jeton dhe ai vetëm në rrugët e Italisë. Askush nuk e do. U operua dhe nuk mund të krijoj më familje. Sot si dërgoj më urime për ditëlindje, një zakon që nuk vdes kur, një kujtim i vjetër që ndoshta është gjithçka që i ka mbetur. Historia ime nuk është vetëm një tregim i një gruaje të dhunuar, të tradhtuar dhe të humbur. Është historia e një gruaje që preku fundin, por nuk u zhyt përjetësisht. Një grua që u doq, por nga hiri i vet rilindi për hir të fëmijëve të saj. E ai le të ende të rrugëve, i mallkuar nga dashuria ime, sepse Zoti nuk fle. Dhe kur një grua qan me gjithë shpirt, drejtësia vjen. Ngadalë, por vjen. Në fakt kjo është një histori që unë gjatë gjithë rrëfimeve të mia që kam lexuar e kam thekur disa herë që para se të mundohemi të dëmtojmë një shpirt tjetër, të lëndojmë një shpirt tjetër, të manipulojmë, të mashtrojmë një shpirt tjetër, le të vëmë veten në vend të atij shpirtrit edhe le të pyesim veten se si do të ishim ndjerë ne dhe çfarë hakmarrje do të kishte bërë Zoti tek të tjerët po të lëndonin shpirtin ton me pa të drejtë. Dhe me patjetër, unë besoj që ne nga kjo botë nuk ikim pa i paguar të gjitha të këqijat që një njeri bën, dhe kur shpirti i paguan të gjitha të këqijat, atëherë Zoti e merr në universin tjetër. Dhe për këtë gjë, mua më vjen shumë keq që njerëzit nuk dinë të mendojnë që kujdes se po të lëndosh një shpirt, ke një kartë fiskale shumë të rëndë për të paguar.